Në momentin e parë, kur unë pash prindrin e njërit nga fëmijët e babait Lucit, thash të bëj një përshëndetje për gjithë ato prindër që janë sonte këtu. Zemrat e tyre rrajnë shumë fort së bashku me prindërit e mi. Një duar tërkitje për gjithë ata. Bravo. Tani, ti do vish këtu edhe të kërcesh, sepse ni do të dëgjojmë disa këngë Shkodranë, është momenti që të kërcejmë, hidhemi e përdridhemi ju këtu edhe unë atje. Pas skenës, është pikërish këngëtarja mirënjohur Eli që vjen me dy këngë popullore. Faleminderit. Oh,
Faleminderit. Faleminderit, faleminderit Eli për këtë performancë. Faleminderit gjithëve që vazhdoni të qëndroni këtu. Jemi këtu në teatrin Mi Gjeni në Talent Show. Tani është momenti ku ka mbetur Mjeshtri Mall Gzim Kruja. Por para se të prezantoj grupin e Mjeshtrit Mall Gzim Kruja, unë dua të falenderoj gjithë stafin e TV1 Channel që tashmë po punojnë pafund, janë djemtë tan, cilët po transmetojnë gjithçka për ta paraqitur edhe në TV1 Channel në ditët në vazhdim. Dua të bëj falënderimet edhe të sponsorave normalisht dhe njëherë të rikthehemi aty ku ne duam të themi faleminderit tek ata që na mbështetin. Jemi pikërisht me Karburant Kastratin, me firmën Bertoni edhe me zonjën Keti Bashdar. Një dua të rukite shumë fort tani. Bravo. Unë e di që tani mezi e prisni edhe pjesën e Zotit Gzim Kruja, ndërkohë që unë do të bëj një punë që më pëlqen ta bëj, pse jo? Kur më takon ta bëj. Kështu që grupi i Gzim Krujës do vis bashku me Mjeshtrin e Mall Gzim Kruja, që paraqes juve jo vetëm një sketch individual të gjithëve, këtë do rregullojnë vetë, fundja nuk është detyra ime. Okej, ju mbajta me muhabet për të mos u mërzitur, por tani është momenti i Gzim Krujës. Ndjekim.